Kemi bërë një proces të miratimit të kandidaturave për kryetar partijës, siç e dini. Prej disa muajsh jemi në proces që organizimi ripërtritje dhe përgatitje për zgjedhjet e ardhshme. Dhe pasi kemi zgjedhur kryetarët e organizatave, pasi kemi përfshirë në procesin e përzgjedhjes kryetarëve edhe grad, duke vendosur të fillojmë të zbatojmë një normë të re të organizimit ku drejtimi i organizatave besohet një burri ose djali dhe një gruaj ose vajze. Kemi bërë dhe zgjedhjen me një antar një votë të gjithë delegatëve të kongresit. Tani ka ardhur koha të përmbyllim procesin me zgjedhjen e kryetarëve të partisë. Dhe për këtë, propozimet e marra nga gjitha asamblet janë trajtuar në kryesi dhe kanë marrë miratimin për të vazhduar pastaj procesin e garës dhe të zgjedhjes së kryetarëve të partisë në 61 bashkitë e vendit. Po në Shkodër, si po ecën në procesi i organizimit të kryesisë? Kudo procesi ecën sipas normave të paracaktuara, sigurisht diku më shpejt, diku më ngadalë, diku shumë mirë, diku më dobët, por në përgjithësi u besoj se ky proces na ka dhënë atë që kemi pritur, na ka dhënë një energji të re, na ka dhënë një ripërtritje domosdoshme në një fazë të ndërmjetme, pasi edhe pse zgjedhjet duken larg, ato janë nesër praktikisht, sepse qershori i vitit 2021 është shumë afër.